6 muaj të Kuksi, gjysmë më fazës si protagonist dhe një trofej fituar. Valdet Rama u konfirmua në yllin e skuadrës dhe po përgatitet për pjesëmarrjen në Europa League. O, deri tani kemi punu shumë mirë dhe kanë qenë edhe stërvitit të rënda, po besoj që është një gjë normale në përgatitje. Jemi duke përgatitur për Europa League dhe kemi një skuadër që përballon që është shumë e fortë dhe për atë duhet të punojmë. Si pas ish sulmuesit të komtares, Kuksi nuk e mendon duelin me italianët e Torinos në turin e dytë, edhe pse beson të suksesin dhe i Debrecenit. Të thëmë drejtën, unë nuk i kam mendime të Torino apo Roma, po për moment vetëm Debreceni, ato dhëtë me kalu dhe na vinë dy ditë shumë të mira nga ona jonë dhe shpesëm që të arrim një sukses. Në fund, Valdet Rama bëri një përmbledhje të aventurës tek Kuksi, duke dhënë sinjale pozitive për vazhdimsinë me klubin. Me kupën që e morëm në fund, besoj që e bënëm një detyrë të mirë dhe ishte në fund diçka pozitive nga ne. Kam akoma kontratë dhe do folim me drejtues.